Iniciativa qytetare Kosova bojkoton ka shpalosur një qarqaf me mbishkrimin 15 mars Kosova bojkoton të gjitha supermarketet, duke e paralemruar aksionin e tyre të radhës për ditën ndërkombëtare të konsumatorit, raporton Ekonomia Online. Gjevat Kastrati, antar I kësaj iniciative, tha se u bëjnë thirrje qytetarëve që t'i bashkohen këtij bojkoti duke treguar fuqinë blerëse, kështu duke u dërguar mesazh marketeve dhe qeverisë që janë të pakënaqur me çmimet e larta. Na jemi grupi Kosova bojkoton, jemi grup jo formal qytetar, që kemi marrë si nizm punën e rritjes çmimeve edhe një lloj proteste përmes bojkotit që jemi të organizuar. Thira për qytetarët është me u bashku me neve dhe zbashku me ngrit zonin edhe përmes një bojkoti me tregu fuqinë tonë blerëse, për shkak që kur krejt bashkohemi në bojkot, na çojmë një mesazh te marketet, te qeveria që jemi shumë të pakënaqur edhe po ashtu e bëjmë një lloj presioni shoqëror për me pas një reagim. Kjo nismë është pjesë e një bojkoti rajonal organizuar në bashkëpunim me grupe nga vendet të tjera të Ballkanit me qëllim ndërgjegjësimin për fuqinë e konsumatorit dhe adresimin e shqetësimeve rreth çmimeve të produkteve.